Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, mirë se vini në intervist në Radio Televizionin Skan. Do të flasim këtë pasdite pikërisht për sektorin e bujqësisë, duke qenë se jemi në periudhën kur Ministria e Bujqësisë tashmë ka ndar edhe buxhetin për subvencionet e blegtorëve dhe bujqëve, fermerëve në përgjithësi në të gjithë vendin dhe është lajmëruar se rreth 16 milion dollar janë destinuar tashmë këtë vit për subvencione në këtë sektor. Por cila mund të jetë edhe struktura që mund mbështetet qeveria shqiptare për nxitur më tej bujqësinë, pra që sektori bujqësor të ecë me hapin e kohës, ne kemi marrë shkase edhe nga një shkrim i publikuar pak kohë më parë nga një prej ekspertëve të ekonomisë dhe zhvillimeve bujqësore në vend, zotin Pano Soko. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirë se gjeta. Zoti Soko, në fakt kemi marrë shkas për diskutuar pak për bujqësin edhe në lidhje me një shkrymin tuaj që i referohet pikërisht se çfarë mund të jetë hapi kohës, çfarë mund ndërmarrë qeveria shqiptare pikërisht për të fokusuar tek prioritetet e sektorit. Jemi dhe në kohën e ndarjes tashmë të subvencione, po le ta fillojmë fillimisht me këtë shkrim që ju ja servirni qeverisë dhe jo vetëm. Ideja është kjo që mënyra se si është parë sektori bujqësor deri më sot është parë që çdo gjë duhet të është fokusuar kryesisht tek politikat fiskale. Kjo gjë ka ndodhur, kjo gjë ka sjell këto zhvillime që ne sot po përjetojmë faktikisht për sa i përket sektorit bujqësor, i cili ka mbetur përsëri një ndër sektorët më pak të zhvilluar ekonomik të Shqipërisë, pavarësisht se ndoshta në fillim të garës, në vitet 90, sektori bujqësor ishte ai që ishte më në avancë nga të gjithë edhe për shkak të profilit të ekonomisë së atëhershme, do të thënë që trashëguam nga regjimi më parshëm. Ideja është kjo. Çfarë po bëjmë me bujqësinë? Kemi 25 vjetë po rendemi nga njëri krah në tjetrin politik duke subvencionuar bujqësinë, duke vendosur grante, duke dhënë subvencione, duke ndërmarrë politika fiskale të cilat orientojnë zhvillimin bujqësor, por nuk kemi pasur parasysh një gjë. Ku do na çoj kjo gjë? Sa do të vazhdojmë neve të injektojmë në sektorin bujqësor? A është kjo mënyra se si duhet zhvilluar sektori bujqësor? A është kjo mënyra se si duhet të ecur përpara dhe si do të marrë reformë sektori bujqësor? Unë mendoj se jo. Ka ardhur koha që ne ta përshtasim bujqësinë, dhe jo të thjesht të përshtasim, jo thjesht të ndihmojmë dhe të japim shtys injektive, duke injektuar kesh, duke injektuar kapital, me paketat të thata fiskale të cilat vit pas viti rifreskojnë, në fund fare humbasin atë lumin e madh të aseteve bujqësore që nuk ngritën asnjëherë në këtë vendin tonë. Ka ardhur koha që ne të ndërtojmë një strukturë të re bujqësore. Duhet parë me vizion. Çështja e bujqësisë nuk ka nevojë më për injektime. Çështja e bujqësisë ka nevojë për të ngritur një strukturë e cila do të vetë zhvillohet, e cila do të krijojë strukturën e nevojshme, bazën e nevojshme strukturore për të ecur përpara dhe kush është halka kryesore që i mungon sot bujqësisë për ta bërë këtë. E para është financimi, pra krijimi një strukture financuese posaçërisht bujqësore, dhe e dyta është lidhja e dhe halkave të zinxhirit që e çojnë produktin bujqësor që nga prodhimi deri tek konsumatori. Çfarë duhet të them me këtë? E para një herë për sa i përket çështjes së financimit dhe çështjes së organizimit të sektorit, unë besoj se ka nevojë që tashmë bujqësia të fillojë të marrë atë profilin e bujqësisë perëndimore. E gjithë atyre sektorëve bujqësor perëndimor që e has shpesh në gjitha vendet e zhvilluara siç është Bashkuar Rusia. Sektori bujqësisë duhet të adoptojë një model perëndimor. Konkretisht, ke i referohesh diçka je? Po, patjetër. Sektori, do të thënë, atëherë si funksionon bujqësia në perëndim? Aty ku ajo është një sektor dominant. E para një herë është krijimi i atyre që quhen kontrata të ardhshme të prodhimit. Pra financimi i sektorit bujqësor duhet bërë nëpërmjet një institucioni financiar i cili është i dedikuar për bujqësinë, qoftë kjo bankë bujqësore apo ndoshta një institucion tjetër financiar, apo ndoshta edhe një kompani e cila merr përsipër këtë, merr përsipër financimin e sektorit. Çfarë ndodh? Bujku në vetvete çdo vit, ashtu si kundër ndodhet në vendet e tjera, e paguhet për prodhimin, në thelb kjo është, paguhet për prodhimin që do të marrë që në fillim, pa e mbjell atë. Pra lidh një kontrat në kohë të ardhshme, quhet future, të cilat e paguajnë bujkun, i japin legët për prodhimin e pritshëm që në fillim.
që pa e mbjell atë. Dhe kështu bujku ka mundësi, çdo bujk, çdo sektor, çdo fermer, çdo kolektiv fermerësh, çdo grupim fermerësh ka mundësi që nuk i mungon hallka financiare, nuk i mungon financimi për të zhvilluar procesin, për të zhvilluar prodhimin e vet. Atëherë çfarë ndodh? Që në fillim që në fillim të mbjelljeve, që kur janë në muajt gusht, në muajt shtator, në përmjet një procesi rutin, i cili duhet të jetë në një moment saktor, do të kthehet në një proces rutin, ai do të vazhdojë të lidhë një kontrat me institucionin financiar mbështetës dhe do të marrë lekët nga ai institucion financiar mbështetës. Më pas, kur të mbaroj prodhimin, dhe kur të ketë prodhuar, ai do t'i kthej lekët mbrapsht pasi të ketë shitur prodhimin. Por nuk është vetëm kjo, pra nuk është vetëm pjesa e financimit dhe pjesa e shitjes së madhit. Mm-hmm. Problemi është te krijimi i hallkës dhe dalja në treg e prodhimit bujqësor. Ne kemi një problem shumë të madh sot. Kemi probleme që megjithëse ne kemi deficit të prodhimit bujqësor vendas, pra prodhimi bujqësor vendas, kapaciteti i prodhimit bujqësor vendas nuk e përmbush dot kërkesën për prodhime bujqësore të vendit tonë, pra thjesht kërkesën për prodhime bujqësore nuk e përmbush dot. Megjithatë ne kemi disa situata absurde në të cilat shohim që pjesë konsiderueshme të prodhimit bujqësor hidhen në lum apo kalben dhe nuk dalin asnjëherë në treg. Përse? Sepse hallka që mungon sot dhe hallka që do të jepte një shtys prodhimi dhe gjithë mbarvajtjes së punës në sektorin bujqësor është çështja e lidhjes së tregut, lidhjes së konsumatorit me prodhuesin. Sot aktualisht ajo bëhet nëpërmjet metodave shumë të thjeshta, prodhuesit dhe me shumë kosto realisht për të qenë sinqert, prodhuesi e prodhon, merr autobusin, paguan lekët e autobusit, shkon del në treg, pastaj në darkë mazite, pasi mbaron tregun shkon përsëri në shtëpi etj. Kjo nuk mund të vazhdojë më. Kjo është jashtëzakonisht shumë primitive për sa i përket sektorit bujqësor. Nuk operohet më kështu. Nëpërmjet të njëjtit institucion, të cilit ne e përmendëm edhe më parë, dhe unë kisha përmendur edhe te shkrimi, i cili mund të ketë edhe një komponentë tjetër për sa i përket pjesës së aranxhimit të sektorit, të zinxhirit në cilin lidhet hallka e sektorit, ai mund të krijojë mundësinë që jo vetëm që ta financojë prodhuesin, por edhe t'ia blejë produktin. Dhe më pas duke krijuar, duke pasur degët e veta, të cilat do ta lidhin me pikat fundore të shitjes së prodhimeve bujqësore, ai mund ta nxjerri prodhimin bujqësor në treg, duke reduktuar, duke përfituar nga ekonomia e shkallës, duke reduktuar nga reduktimi i kostove, duke përfituar nga reduktimi i kostove që vijnë si pasojë e sasive të mëdha. Pra çfarë ndodh? Ky prodhues bujqësor, ky fermer apo grup fermerë i cili e prodhon, në momentin që e prodhon, e depoziton në një magazin, e cila ndodhet aty afër, dhe është më pas është kjo kompani, është kjo institucion, i cili merret me gjithë procesin tjetë deri në daljen në treg. Çfarë do thotë që e merr dhe e çon tek supermarketi, e çon tek tregu, e çon tek shitësit me pakicë dhe për ta shquar pastaj tek konsumatori final. Pra, janë këto dy komponente nga të cilat vuan sot sektori bujqësor. Politikat fiskale që janë aplikuar deri më sot kanë qenë të dështuara. Janë vetëm lekë që humbasin në një vrim të zezë që askush se merr vesh se ç'a bëhet. Pra nuk kemi parë asnjë vlerë të shtuar nga gjithë kjo iniciativë fiskale që është ndërmarrë jo sot. Po kemi gati 20 vjet që i nështrohemi iniciativave fiskale çdo vit, kemi grante, kemi ndihma, kemi reduktim taksash, kemi nuk e di, trajtim të veçanta taksor. Të gjitha këto na kanë çuar në këtë pikë që neve edhe sot e kësaj dite nuk arrim dot që të shfrytëzojmë maksimalisht kapacitetet tona dhe potencialin e sektorit bujqësor. Kjo, për këtë arsye, unë mendoj që duhet riparë dhe një gjithë struktura. Dhe për këtë arsye dola prapë tek ajo që po thoja pak më parë, nuk ka më nevojë për subvencione. S'ka më nevojë. Bëheni që të mbijetoj vetë. Bëheni, jepi, shteti duhet krijojë gjithë hallkat me qëllim që ti mundësoj vetë financimin sektorit pa pasur nevoj për injekcione keshi nga jashtë. Qofshin këto në formë taksash, reduktime taksash, apo qofshin këto në formë subvencionesh e të tjera si këto. Është shumë e rëndësishme që të funksionoj vetë sektori, nuk duhet ketë më këtë ngërçin që ka, që prodhimet bujqësore, e para një herë që hasin për shkak të asaj diversifikimit, për shkak të faktit se është shumë divers prodhimi, nuk është i unifikuar, nuk është i orientuar për nga fermeri në fermer ndryshon, dikush mbjell pak domate, dikush mbjell pak speca, dhe të gjitha këto, çfarë do të thotë, kostot fikse që operojnë këta fermer për ta nxjerrë në treg, do të rrisin çmimin e produktit. Nëse do të kishim një
unifikim, pra një planifikim të unifikuar të prodhimit, me qëllim që të dali për një zë të caktuar, për një kulturë të caktuar, të jetë rentabël ky prodhim, atëherë kjo do të ishte hapi i parë. Hapi i dytë është krijimi i lehtësisë financiare, monetare, jo i lehtësisë fiskale, lehtësia monetare. Të dhënit, domethënë, disponimi keshit, pasja e likuiditetit në dorë, aftësia paguse për të përmbushur të gjithë detyrimet që ka procesi dhe për të dalë deri në momentin final që është korja apo që është depozitimi në hallkat e shpërndarjes, atëherë kjo është ajo nevoja e dytë që ka sektori sot. E treta, dalje në treg. Krijimi mundësisë për ta nxjerrë në treg. Dhe dalja në treg nuk mund të bëhet njësi pas njësie. Çdo fermer dalje në treg sepse kostot e daljes në treg janë të llaktashme. Pra imagjinoni, nëse çdo fermer do të shkojë çdo ditë në Tiranë, pra, zonse paguan 100 lekë, atëherë për çdo fermer do të paguajë nga 100 lekë. Por nëse është vetëm një që del në Tiranë, që vjen nga fshati për në Tiranë, atëherë të gjithë bashkë do të paguajnë vetëm 100 lekë. Pra ekonomia e shkallës për shkak të rritjes së sasisë është ajo që do të uli, do të reduktoj kostot dhe do të rrisë cilësinë e daljes në treg. Pra nuk do t'i mungojë tregu të shalqirit shqiptar, për shembull, apo qepët e Korçës, të cilat si vjet, ashtu si kundër edhe gjithë këto vite me radhë, janë hedhur në janë kalbur dhe janë hedhur në lumë për shkak të faktit se nuk kanë arritur dot të dalin në treg. Dhe në momentin që del në treg, e gjithë dhe krijohet ky zinxhiri funksional, e gjithë skema merr sens, e gjithë se skema harin që të jetë vetë funksionale, harin që të vetë financohet, dhe kështu i krijon dhe mundësi për rritje. Kjo pastaj do të krijojë dhe hapësirat e reja më pas, të cilat sot bëhen në formë narrative, pra sot kërkohen në formë narrative, siç është kolektivizimi bujqësor, jo në atë kontekstin negativ siç mund të njihet, kooperativizimi i atëhershëm, por kolektivizimi për shkak se bashkimi i disa elementëve, i disa individëve fermer, mund të sjellë që ata mund të reduktojnë kostot e tyre fikse duke u bashkuar. Pra, mund të kenë kostot të përbashkëta për sa i përket punimit të tokës, mund të kenë kostot të përbashkëta për sa i përket ruajtjes së prodhimit etj. Etj. Me radhë. Në fakt është lajmëruar edhe nga ZHBR-ja që shumë shpejt do të fillojë hapet aplikimi për subvencionet tek fermerët dhe blegtorët dhe totali i shumës që si vjet ministria apo politikbërja parashikon që të destinojë pikërisht për nxitjen e zhvillimit bujqësor është shuma prej 16 milion dollar. Keni ju një koment në lidhje me këtë? Shiko, çfarë po bëjmë me këto subvencione? Unë jam dakord. Çfarë po bëjmë me këto subvencione? Duhet ta shikojmë çfarë po bëjmë me këto subvencione. Po paguajmë humbjet. Pra, thjesht edhe vetëm që ata të mos gjenden në ngërç në momentin që ata humbasin, ne i subvencionojmë. Ata humbasin, ne subvencionojmë me qëllim që ai mos gjenden në ngërç kolaps financiar, por që të vazhdojë akoma jetën. Nuk është kjo, a do të vazhdojmë akoma kështu? Ne subvencionojmë dhe paguajmë lekë nga xhepi. Pra paguar janë lekë që dalin nga xhepi i taksapaguesve shqiptar dhe shkojnë për bujqësinë. Por çfarë bëjnë? Nuk prodhojnë shtesë. Pra, nuk prodhojnë një të mirë shtesë. Ato thjesht mbulojnë një humbje që vjen nga fakti që bujqësia sot gjendet në një strukturë e cila nuk funksionon. Qartë. Është orientuar në këtë strukturën që nuk funksionon. Duhet të bëjmë trupin, jo të japim çdo ditë serum trupit. Trupi duhet bëhet i tillë që të absorbojë vetë ushqimin. Trupi i sektorit bujqësisë ka nevojë që të rigjenerohet, të riformatohet edhe një herë, të rigjenerohet gjithë struktura me qëllim që ajo vetë të absorbojë vetë ushqimin që janë paratë që vijnë nga shitja e produkteve. Subvencionet nuk të shkojnë as i vend. Nuk kemi pasur ne probleme me konkurrencën e eksport. Produktet shqiptare, sepse kjo ndoshta mund të jetë e vetmja pikë krahasuese për sa i përket subvencioneve që kryen në vendet e tjera. Por vendet e tjera kanë kaq shumë prodhim, saqë jo vetëm që përmbushin kërkesën e vet, e kërkesën e tregut, por ata kërkojnë që dalin në tregun botëror. Dalja në tregun botëror kërkon patjetër që ti duhet të rishikosh pak pjesën e çmimit dhe kjo bëhet nëpërmjet dampimit. Dampimi çfarë do thotë janë subvencione që ty i jep çdo fermeri që del në tregun botror, i jep një farë subvencione me qëllim që ti ulësh çmimin. Pra ai mos dalim me çmim, dalim me një çmim konkurues, siç bën shteti Maqedona, siç bën shteti Serb, apo siç bëjnë dhe shtete tjera në tregun botror. Ne nuk kemi në këtë pikë. Ne shqyqyr të arrim në ditën kur ne të përmbushim vetëm nevojën tonë të brendshme për produkte bujqësore, për qep, për domate, për kastraveca, për grur, për misër, sepse po jemi futur në këtë qertullin e madh të hamendjeve mbi cilësinë e produkteve që konsumojmë. Kur ne kemi të gjitha kapacitetet dhe e kemi treguar dhe në kohë
që i kemi kapacitetet për të përballuar në mos 100%, ndoshta 70-80% të kërkesës me produkte organike. Produkte organike, të prodhuara dhe të kontrolluara këtu. Ne kemi famën e mirë dhe ndoshta edhe me zgjerimin e këtij, pra në momentin që trupi i bujqësisë fillon dhe funksionon vet, rritet vet, atëherë zgjerimi i kësaj do të na bëjë që të dalim edhe në tregjet e huaja. Dhe ne kemi një nam shumë të mirë, kemi emri i produkteve shqiptare, bujqësore shqiptare. Është i mirë i atyre agropërpunuara dhe atyre të papërpunuara dhe i produkteve bio që vijnë nga toka, kemi shumë të mirë dhe do ta kemi shumë të lehtë. Nuk do kemi nevojë për të dampuar, nuk do kemi nevojë për të subvencionuar. Prandaj të gjitha këto iniciativa nuk janë gjë tjetër, thjesht se tregojnë atë dritë shkurtësi në mënyrë se si po trajtohet problemi. Thjesht për të dalë nga ai qertulli politik i debatit të momentit, thot, ok, dhe neve del një qeveri dhe thot, ne po e subvencionojmë 20 milion dolar. Del tjetra thot, do të japim 30 milion dolar. Del tjetra do të japim 40. Nuk është kjo rruga. Nuk po i bëni gjë, nuk po i bëni nder. Thjesht po i merrni ta lek shqiptarëve dhe po ju jepni buqëve për të mbuluar ato humbje që vijnë nga fakti se s'ka sektor. Zoti Soko, edhe një pyetje të fundit dhe shkurtimisht do doja të prekja pak edhe problemin e punimit të tokës. Toka është lënë ndier thuajse në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë dhe numërohet rreth 100.000 hektar tokë e pa punuar, e lënë ndier. Po, është e vërtet. Kjo ka ardhur për shkak të faktit se natyra e zhvillimit demografike ka qenë e tillë që qytetarët shqiptarët e braktisën fshatin. Pra shqiptarët u drejtuan gjithë drejt qyteteve. Sot kemi një kaos demografik të vërtet, ku pjesa më e madhe e popullsisë është përmbledhur vetëm në 1/10 të territorit. Pra në 1/10 të territorit jetojnë gati 3/4 të popullsisë së vendit. Pjesa tjetër është e gjitha djer. Pjesa tjetër ka mbetur, toka ka mbetur e papunuar, normalisht i ka ardhur. Që kemi ardhur në një situatë që duhet patjetër që të marrim masa për ta zhbërë këtë situatë. Po si zhbëhet kjo situatë? Duhet bër bujqësia atraktive. Dhe si bëhet bujqësia atraktive? Duke bër fitim prurse. Jo duke injektuar kesh nëpërmjet subvencioneve. Ashtu do të tërheqësh vetëm mjetet të cilët kanë në një plan djallëzor në mendje për të përfituar disa të holla në një moment caktuar dhe të ikin. Jo. Duhet kthyer bujqësia në një sektor që gjeneron fitim. Në momentin që bujqësia kthehet në një sektor që gjeneron fitim, është dora e padukshme e tregut, ajo që e rregullon të gjithën pastaj. Që i kthehen edhe ata bujqë që i kanë ikur nga fshati, do të kthehen përsëri në fshat. Unë të falenderoj për bisedën në studio. S'ka përse. E punë të mbarë. Falenderoj dhe juve. Të nderuar televizionistë, sikurse ndoqët, ishim në bisedë në studio me ekspertin Pano Soko, kemi folur për prioritetet e zhvillimit të sektorit të bujqësisë. Ju falenderoj që ndatë të pasdite me ne. Bashkëmirupafshim.